shtaraku Bajrambega i merë detyrën si presidenti i Shqipërisë, betohen para kuvendit. Nga një gushi aplikohet reciprociteti me servim për letër njoftime. Policia njofton për masën. Kurti del në aeroport për të takuar bashkëtetarët, flet për lehtësimet që po ofron qeveria për ta. Shkëmbime tregtare Kosovë-Maqedonie veri një tarim në 207 milion euro për 6 muajt e parë të vitit. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Shqipëria sot ka presidentin e ri, cili do të drejtoj vendin për 5 vitet e ardhshme. Ish ushtaraku Bajrambegaj, i cili u votua nga kuvendi i Shqipërisë më 4 qershor të këtij viti, sot dha betimin para ligjvënësve. Ai tha se do t'i shërbej kushtetutës dhe interesit kombëtar. Ndjekim një pjesë të fjalimit të tij. U betova sot se do t'i shërbej kushtetutës, interesit kombëtar dhe përparimit të popullit shqiptar, dhe të përmbush detyrën time sipas parimeve dhe normave të kushtetutës. Këtë mision do ta kryej mbi palët, por unë nuk do të qëndroj neutral ndaj asnjërit që bie ndesh me këtë betim, ndaj asnjërit që vendos interesat personale përpara interesave të kombit tonë. Do të mbështes këmbgul dhe insistoj për herë në bashkëpunimin mes të gjitha forcave politike, në gjetjen e gjuhës së përbashkët, në gjetjen e rrugëve, qoftë edhe shtigjeve të përbashkëta, sepse në fund ne jemi shërbyes të qytetarëve dhe konflikti nuk është asnjëherë një shërbyes i mirë. Ndërkohë, presidenti Begaj pas ceremonisë së betimit është nisur drejt ambienteve të presidencës, ku edhe do të zhvillohet ceremonia zyrtare e dorëzimit të zyrës së presidentit nga Ilir Meta te Bajrambegaj. Në këtë ceremoni po merr pjesë edhe presidenti i Kosovës, Sevjosa Osmani. Ne do të lidhemi drejt për drejt me pamjet nga atje, derisa në linë kemi edhe korrespondentin Denion Drenika. Përshëndetje Denion dhe na thuaj si po shkon ceremonia dorëzim pranimit të detyrës së presidentit. Në një tjetër, kryetaria gjykatës kushtetuese Vitore Tusha sapo i dorëzoi presidentit të 8 të zgjedhur Shqipërisë pas rrëzimit të diktaturës komuniste kushtetutën e Shqipërisë. Duhet thënë se në fjalimin e tij në seancën plenare të kuvendit, presidenti i ri Begaj nuk e përmendi në asnjë çast Kosovën, shqiptarët në rajon apo marrëdhëniet që do të mund të ndërtojë gjatë detyrës së tij 5-vjeçare. Në këto çaste, pranë presidentes është vendosur një perimetër sigurie dhe ka një pamundësi jo të vogël të transmetimit për sa afërmit të gjithë kësaj ceremonie. Padyshim, është dita më e rëndësishme e jetës time. Denion, të falenderoj shumë për këto informacione, si dhe paraqitjen që e pate, ne vazhdojmë të ndjekim në vazhdim një profil të presidentit të ri shqiptar Bajrambegaj. Përgjegjësinë më të madhe të tarve të komitim, ndaj historisë së shtetit ton, ndaj partnerëve të Shqipërisë, por edhe ndaj miqve dhe familjes time. Sot u betova për besnikërinë ndaj kushtetutës e ligjeve të vendit, për të respektuar të drejtat dhe liritë e shtetasve, për të mbrojtur pavarësinë e Republikës së Shqipërisë dhe për t'i shërbyer interesit përgjithshëm dhe përparimit të popullit shqiptar. Do t'jem shërbëtor i popullit tim, përfaqësues i unitetit ton kombëtar, mbështetës i palëkundur i rrugtimit euroatlantik për gjithë shqiptarët e Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë Veriut, Malit të Zi, Luginës Preshevës, e kudo që ata jetojnë e punojnë. Do t'jem kontribues dhe përkras i komunikimit dhe i bashkëpunimit, i nismave dhe ideve që zhvillojnë e çojnë përpara shoqërinë tonë. Dialogu dhe bashkëpunimi midis forcave politike, shoqërisë civile, komuniteteve fetare, të pakicave kombëtare, dëgjimi i vëmendshëm i zërit të medias së lirë, transparente dhe të vërtetë, respektimi dhe pranimi i debatit mundëson që forca e ti të mishërohet në mirëqenje
zhvillim e progres për qytetarët dhe vendin. E ardhmja e vendit është përgjegjësi e gjithëve. Interesi juni për bashkët mbetet konsolidimi i institucioneve, të cilat kanë përgjegjësinë për të garantuar sigurinë e vendit, për të forcuar liritë, drejtat e njerëzit dhe shtetit të së drejtës, për të mbrojtur dhe promovuar interesat e shqiptarëve kudo që ndodhen, për të ruajtur identitetin kombëtar për të sotmen dhe brezat e ardhshme. Sot më shumë se kur kërkohet unitet dhe bashkëpunimi i klasave politike. Vetëm një bashkërendim i tillë do të na mundësojë të arrijm objektivat tonë kombëtar. Unë do të inkurajoj dhe mbështes çdo veprim për të arritur marrëdhënie të shëndosha ndërmjet institucioneve kushtetuese. Ndoqëm pjesë nga dorëzimi, pranim dorëzimi detyrës së Presidentit të Republikës së Shqipërisë. Në vazhdim, si që paralajmëruan, ndjekim profilin e Presidentit të ri shqiptar Bajram Begaj. I General Majori, profesori asociuar Bajram Begaj u emrua shefi shtabit të përgjishëm të forcave të armatosura të Shqipërisë në korrik 2020, i lindur në 20 mars 1967 në Rogozhin, një qytet vogël rurale ndërmjet Kavajës dhe Lushnjës. Bajram Begaj është i martuar dhe ka dy fëmijë. Në vitin 1989, General Majori Begaj kreu Universitetin Shtetëror të Tiranës për mjekësi të përgjishme dhe u titullua oficer aktiv për mjekësi në 1998. Përpara se të merrte detyrën e shefit të shtabit të përgjithshëm, zoti Begaj për 3 vjet ishte komandant i komandës së doktrinës dhe stërvitjes. Karriera ushtarake e general majorit të dorëhequr si shefi i shtabit ka njohur pozita të ndryshme drejtuese dhe të tjera në ushtri. Kualifikimet dhe specializimet e ndryshme zoti Begaj ka pasur në ushtri dhe mjekësi brenda dhe jashtë Shqipërisë. Zoti Begaj ka kryer kurse dhe specializime të ndryshme përfshi menaxhimin spitalor dhe leadershipin mjekësor strategjik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. General Major Begaj kreu doktoratën në fushën e mjekësisë në Fakultetin e Mjekësisë dhe mban titullin profesori asociuar në mjekësi, ndërkohë që ka marrë medalje të ndryshme për arritjen në karrierën ushtarake. General Major Bajram Begaj flet rrjedhshëm gjuhën angleze. Dhe një nga ata njerëz që kërkova të bashkohem ushtrisë si isha unë. Ndërkohë, sot gjatë ditës në Shqipëri nga disa media u raportua se nga një sulm kibernetik janë prekur edhe dokumente sekrete të shtetit. Mirpo, këto raportime janë demantuar nga kryeministri shqiptar Edi Rama. Përmes disa postimeve në rrjetin social Twitter, Rama i ka quajtur spekulime dhe të papërgjegjshme raportimet e medjave, derisa ka thënë se lajmi mirë është se agresioni është mbrapsur me sukses nga një super skuadër shqiptaro-amerikane dhe se asnjë dhënë nuk është fshirë, teksa shërbimet publike janë kthyer në punë. Kryeministri Kurti priti sot në takim kryesuesin ekzekutiv të Këshillit Atlantiku, generalin James Jones, themeluesin dhe kryesuesin e Fondacionit Malama, si dhe ish-ministrin e mbrojtjes të Shqipërisë Fatmir Mediu. Sipas njoftimit të qeverisë, në këtë takim u diskutua për zhvillimet politike, mundësitë për investime dhe çështjet e sigurisë në Kosovë e rajon. Kryeministri Kurti theksoi mes tjerash se Kosova si duhet të ndihme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të bërë pjesë e programit Partneriteti për Paqe të NATO-s, derisa vendi të bëhet antar i plot i NATO-s. Kurti njoftoi po ashtu për rritjen e buxhetit për mbrojtje për 52% dhe bashkëpunimin shumë të mirë dhe pjesëmarrjen në misione e stërvitje të përbashkëta të FSK-s me ushtrinë amerikane dhe me NATO. Shumë bashkëdhetarja kanë mësuar Kosovës këto ditë për të kaluar pushimet verore. Ata që sot udhëtuan përmes aeroportit të Prishtinës patën rastin të takohen me kryeministrin Albin Kurti, i cili doli për të premtuar lehtësira institucionale për ta. Bashkëdhetarët që po vinin nga vende të ndryshme sot e patën një pritje pak më ndryshe. Ata pos familjarëve u pritën edhe nga kryeministri Albin Kurti, me të cilët bëri edhe disa foto. Më pas, kryeministri u ndal te një pikë shitjes së produkteve të telefonisë mobile Vala, për të cilat i inkurajonte ata që të blinin një nga ofertat si shtotaj të voleshme. Ishte një ofertë shumë e favorshme për të gjithë
ofertë për një numër një vjeçar me pako për diasporën një mujore, ku përfshihen minuta pa limit me valen, 500 minuta nacionale dhe pa limit SMS-a edhe me valen edhe nacionale, 30 GB internet. Kryeministri tregoi edhe për lehtësira që kanë krijuar institucionet për bashkëdhetaret. Gjithashtu edhe me e-Kosovën, ne ofrojmë nxjerrjen online të certifikatave të gjendjes civile, të ekstraktit të lindjes, të certifikatës së lindjes, martesës e kështu me radhë, që po ashtu janë një lehtësim për bashkëdhetaret tonë, të cilve ne u kemi shumë borx për shkak se ata me dërgesat e tyre, me dijen e tyre, me aftësinë e tyre, me historikun e tyre, e kanë ndihmuar në mënyrë të jashtëzakonshme edhe çlirimin e Kosovës, por edhe zhvillimin e demokratizimin e saj. Kryeministri Kurti gjithashtu foli edhe për shërbimin në aeroport, por edhe për shpresat e tyre për të ardhmen, duke shtuar se qeveria ka marrë një vendim që i inkurajon ata që të angazhohen për 6 muaj në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës në kuadër të programit të diplomacisë qytetare. Nga ana tjetër, për hyrje daljet në pikëkalimet kufitare të vendit, Policia e Kosovës ka njoftuar se ka bërë të gjitha përgatitjet për zbatimin e vendimit për reciprocitet me Serbinë, që ka të bëjë me kalim të kufirit shtetëror me dokument të identifikimit personal të lëshuar nga autoritetet e Serbisë. Nga 1 gushti i këtij viti, çdo person që paraqitet për kalim të kufirit shtetëror me dokument të identifikimit personal të lëshuar nga autoritetet e Serbisë do të pajiset në pikëkalimet kufitare me një dokument hyrje dalje që përkohësisht e zëvendëson përdorimin e dokumentit të tillë. Dokumenti hyrje dalje do të krijojë bazë për qarkullim në territorin e Republikës së Kosovës dhe për shfrytëzim brenda institucioneve shtetërore, thuhet mes tjerash në njoftim. Nga ana tjetër, Serbia përmes listës serbe në kuvendin e Kosovës tash e sa vjet blokon disa ligje të cilat janë të rëndësishme, madje edhe për komunitete tjera jo shumicë. Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal Elbert Krasniqi përmes një konference për media tha se subjekti politik i serbëve në kuvend tash e sa kohë po blokon dy projekt ligje për të cilat nuk ka asnjë kërkesë specifike. Tash e sa vjet në sirtarët e kuvendit të Kosovës kanë mbetur në pritje draft ligji për festat zyrtare. Njësoj po ndodh edhe me ligjin për vetëqeverisje lokale. E një blokadë e tillë po ndodh për shkak se për të dyja ligjet kërkohet vote kualifikuar e deputetëve të komuniteteve jo shumicë. Për këtë çështje ka folur sot në një konferencë për media ministri i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi, i cili tha se deputetët e listës serbe nuk kanë vullnet ta votojnë ligjin për vetëqeverisje lokale dhe atë të festave zyrtare, pavarësisht faktit që vetëm avancohen të drejtat e komuniteteve. Ne si ministri dhe si qeveri kemi kryp këtë punën tonë edhe është dërzuar me afate kohore të para në Kuvendin Republikës Kosovës, mirë po edhe këj ligjë, si kur së dhe ligjë për festat zyrtare, dënë botën e dy fisht, dhe thot është në listën e ligjeve vitale dhe në duhet vota e komuniteteve, e fatkecisht përfasurës të listës serbe në Kuvendin e Kosovës nuk kanë vëllnet që të votojnë këtë ligjë. Mbeth shumë në shpresin në ditën vijem do të gjejmë edhe gjutë për bashkët. Për ligjin për festat zyrtare, Krasniqi tha se me ndryshimet që do të bëhen, nuk do të ketë obligim që festat zyrtare që bien gjatë fundjavës të zëvendësohen me ditë të pushimit. Kemi po edhe propozimet që kur një fest zyrtare qëllon të shtunë dhe djede, mos të merret pa tjetër obligimi që të zëvendësohet me një ditë tjetër sa më të hanën ose kështu me radhë. Edhe këto janë disa nga propozimet që janë edhe në ligjin për festa zyrtare, mirë po të dy këto ligje janë ligje vitale. Duke folur për plotësim ndryshimin e ligjit për veçëqeverisje lokale, ministri Krasniqi tha se aty parashihet që kuvendi komunal mund të shpërndahet në 3 situata dhe jo 2 sa ishte deri më tani. Ndërsa ministri i financave Kuran Murati ka bërë me dije se në muajin gusht do të hapin aplikimin për shteset për fëmijë që kanë lindur në vitin 2013. Murati ka thënë se janë mbi 160.000 fëmijë
e mbi 19.000 leona që kanë pranuar shtesat që nga shtatori vitit e kaluar e deri tani. Ai ka thënë se do të vazhdojtë me pagesa deri në përmbushjen e plot të premtimit për të përfshirë të gjithë fëmijët deri në moshën 16 vjeçare në skemën e shtesave për fëmijë. Ministria e Shëndetësisë, bazuar në të dhënat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit, 3 qytetarë kanë vdekur si pasojë infektimit me COVID-19. Sipas njoftimit, nga 2546 testime, 978 qytetarë kanë rezultuar pozitiv, ndërkohë që janë shëruar 1083 qytetarë. Numri rasteve aktive është 9300 raste. Të gjitha zjarret që u përhapën dje në disa lokalitete të Mitrovicës së Jugut tashmë janë lokalizuar dhe gjendja paraqitet nën kontroll. Kështu ka deklaruar drejtori i emergjenceve në komunën e Mitrovicës së Jugut, Bahtir Maxhuni, i cili tha se një ekip i zjarfikësve, FSK-s dhe policia janë në teren dhe se gjendja me zjarret paraqitet e qetë. Zjarret, të cilat përfshin komunën e Mitrovicës të Shtunën, tashmë janë vënë në kontroll. Drejtori i emergjencave në komunën e Mitrovicës së Jugut, Bahtir Maxhuni, tha për RTK-n se tashmë çdo gjë është nën kontroll dhe se është krijuar shtabi emergjent për menaxhim të zjarreve. Ne kemi lokalizuar zjarrin, po ashtu me nën kryetorin çdo herë kemi qenë kontakt dhe në teren, ofër zjarfikësave dhe FSK-s dhe policisë Kosovës. Kemi biseduar me banorët e fshatit Zasin për arsye se të krijohet një panik të qytetarët për me u evaku. Nuk ka pas nevoj të evakuen familjar për arsye se zjarfikësat kanë qenë zëher ofër votrave të zjarët. Për momentin situata është në kontrol dhe e menaxhueshme. Policia në Mitrovicë ndërkaq ka njoftuar se të Shtunën pasdite ka pranuar një informat për raste të zjarreve në 3 lokacione të ndryshme në zonën e Mitrovicës. Meqense në fshatin Cernush zjarri ishte i përmasave shumë të mëdha dhe kishte përfshirë sipërfaqe të mëdha të pyjeve, e po ashtu ishte afruar shtëpive të banuara, aty janë evakuar disa familje për sigurinë e tyre. Kurse për ta lokalizuar zjarrin janë ftuar në asistim edhe njësi të FSK-s dhe KFOR-it, të cilët kanë ofruar asistimin e tyre me personel dhe me pajisje. Sipas policisë, KFOR-i ka ofruar asistimin me helikopter për shuarjen e zjarreve. Në lidhje me rastin, njësia e hetimeve të stacionit policor Jugu në Mitrovicë dhe Forenzika kanë mbledhur dëshmi nga vendi i ngjarjes dhe pas konsultimit me prokurorin është iniciuar rasti shkaktimi rrezikut të përgjithshëm dhe do të vazhdojnë hetimet në lidhje me këtë rast, thuhet në njoftimin e policisë së Kosovës. E për punën e zjarfikësve, kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka publikuar dëmet që janë shkaktuar nga mosaprovimi i ligjit të pagave. Ai ka shkruar se në kohën kur qeveria e tij kishte miratuar rritjen e pagave në bazë të ligjit, planifikoi rritja deri në 736 euro, nga 430 sa është aktualisht. Mbi 900 intervenime kanë kryer zjarfikësi tan vetëm në rajonin e Prishtinës, që nga fillimi i këtij viti e vitin e kaluar mbi 2000 intervenime. Për posë mungesës e stafi që vërejt më së shumë ti tani, gjatë sezonit veror, nga mosaprovimi i ligjit të pagave, ky sektor është dëmtuar mbi 400.000 euro. Qeveria po i hynë në hak se cilit që shërben për shtetin ton, që rrezikon jetën çdo ditë për të mbrojtur qytetarët, ka shkruar ai. Zjarret të vazhdojnë të jenë aktive në Evropë pas valës përvëlluese që ka kapluar kontinentin. Edhe në Kaliforni të Shëbas, si pasoj e valës së nxeht, janë djegur 12.000 hektar dhe ka detyruar të evakuohen mijëra qytetarë jashtë parkut kombëtar Josemit. Zjarret të mëdha kanë përfshirë Veriun, Jugun dhe lindjen e Greqisë të dielën, ndërsa një val përvëlluese e të nxehtit ka kapluar vendin. Qindra banorë dhe turist janë evakuar nga ishulli lindori i Egjeut, derisa moti ekstrem parashikohet të zgjat 10 ditë, duke shtuar frikën për zjarre të reja. Në veri të vendit, zjarfikësit dhe vullnetarët po luftojnë për të katërtën ditë rradhazi një zjarr të ashpër në parkun kombëtar Dadia, një rezervat natyror i mbrojtur i njohur për koloninë e tij të shkabave.
Vitin e kaluar, zjarre shkatruan rreth 300.000 hektar pyje dhe shkurre në të gjithë Greqinë gjatë valës më të rëndë të nxehtit në vend në 30 vjet. Nga vala e të nxehtit e gjithë Evropa po lufton me zjarret. Së fundmi mësohet se zjarri në Kaliforni të SBA-s ka djegur gati 12.000 hektar dhe ka detyruar mijëra të evakuohen jashtë parkut kombëtar Yosemite. Zjarri filloi të premte në ulësirat e Sierra Nevada pranë komunitetit të vogël Mid Pines në veri lindje të qytetit Mariposa. Guvernatori Gavin Newsom shpalli gjendjen e jashtëzakonshme për qarkun Mariposa pasi zjarri detyroi më shumë se 3.000 njerëz të evakuoheshin nga shtëpitë e tyre sipas një njoftimi për shtyp nga zyra e tij. Flasim tani për kryeqytetin. Tregu i gjelbër në Prishtinë vazhdon të mbetet në gjendje jo të mirë. Komuna e Prishtinës ende nuk ka marrë ndonjë hap në drejtim të ndërtimit të tregut të ri, por që nga nesër shitësit ambulant përreth këtij tregu, të cilët tash e sa vjet kishin zënë trotuaret, do të largohen. Në orët e pasdites ata veç kanë nisur me largimin, donë se thanë se do të protestojnë për këtë vendim të komunës. Eset Haxha shitës prej vitesh në afërsi të tregu të gjelbër në Prishtinë. Çdo ditë vjen këtu për të shitur produkte të ndryshme, por ai sot duke i shqetësuar pasi që nga nesër nuk do të mund të ekspozoj më produktet e tij pasi që Komuna e Prishtinës ka marrë vendim që t'i largoj të gjithë këta shitës nga rruga. Edhe Eseti duhet ta liroj hapësirën nga sot në bazë të vendimit të komunës, por sa ai nuk po pajtohet me këtë sepse si thot, nuk ka ku të shkojë. Ka qenë përparimi këtë. Ka bisedu me mua, kena fol, i kena thonë që kena nuk ka zgjidhje mirë se nuk kem ku shkojmë. Për me qef jemi njerëz që na bave anë mrena si për parimi, si ajë tjeti, nuk jemi njerëz që kuptojmë. Jena njerëz që kuptojmë, na, i dim se që 40 vite i bënë më treg, asni një njerë nuk na ka posë kërkë. Për dy ditë, hajtë se përmi, ku piqën këta njerëzit, ti po do mi mytë ta njerëzit, jenë njerëzit pa punë, jenë njerëzit varfën, jenë njerëzit ka të nërë që dalë me fitu një cent, pja e këtë një bukës, pja e ka shatën e bukës pe i goje, pe që njërin në rrugë. Eseti thotë se do të protestoj. Unë i parë jam që i pri shokve, kena mi imrena dhe mami të fundit, dhe në momentin fundit, na qënë ku dushë, s'kem ku shkujmë. Kena mi që duhet, kena me konkretorit, bo që ka dushë është e jutja. Një shqits tjetër që del në këtë pjesë të tregut që 33 vjetë, thot se largimin nga ky vend për të mos shitur më i ja vështirëson jetesën. Ka thonë edhe Isa Mustafa, ka thonë edhe Shmenda Meti, po edhe kë, u do ka modh vuta për me nënrejsh tregun edhe, me bo tregun si treg. Po këti ku pëtët besh heq më pejurve, a pëtën. Na s'kem ka shkujmë, ku më shkujmë në tash? Tash e se zonë, asë nuk gjonë vend me punuë, po shumë problem. Po konë mirë, kësë sekretar, edhe si vjetë dhe për vitri, me në donë që të dyshimu s'ka ju ka pak, dhe dhe të nga bënë një fa vene. RTK ka bërë përpjekje që të marrë një prononcim nga drejtoria inspeksionit, por nuk kanë qenë dispozicion për të deklaruar. Në orët e pasdites së sotme, shitësit ambulant po i largonin gjësendet dhe tezgat nga rruga që kishin zënë këtu për shumë vite. Hapësira për të bërë biznes po kërkojnë edhe bizneset në Skënderaj. Në këtë komunë, krijimi i hapësirave të reja dhe lehtësirave ndaj bizneseve ka përplasur pozitën dhe opozitën. Krijimi i hapësirave të reja për ushtrimin e veprimtarisë së biznesit ishte një ndër premtimet e kryetarit të Skënderajt Fadil Nura gjatë fushatës. Kjo me qëllim të krijimit të një klime më të favorshme ekonomike dhe duke krijuar mundësi punësimi. Ligji parashet procedura, është harta zonale, plani zhvillimor komunal që na duhet të studiojmë paraprakisht për çdo vit që gjitha pronat për më kriju hapësir investitorëve. Ndërkaq opozita thotë se nuk po krijohen hapësira e as lehtësira për bizneset, madje komuna i kanë ngarkuar me taksa. Është kriju një klimë krejt e papërshtatshme për bizneset. Pra kemi rastin e fabrikës së panxherë sheqerit, e fabrikave të tjera, të cilët për shkak të kontekstit historik që ka Skënderaj kanë qenë të interesuar për të investuar në komunën tonë, por si çuditërisht pas kontaktit të para me zyrtarët tonë komunal në histori, kështu në mënyrë historike kanë dështuar pas disa kontakte. Dhe hapësirat të reja për zhvillimin e bizneseve jo që nuk është kriju asgjë, po edhe i kanë ngarkuar, të cilët i kanë ngarkuar me taksa komunale, të cilat bizneset në mandatin e kaluar nuk kanë pas taksa. Kryetari Nura sqaron se çfarë do të thotë krijimi i hapësirave të reja për ushtrimin e veprimtarisë së biznesit. Krijimi i hapësirave, që thotë analiza e dokumenteve
që janë fuqi dhe liçmeris, pastaj procedura vonesë në shfrytëzim puna si element për të kryu lehtësira. Pastaj është edhe pjesa ku liruhen nga lija ndërtimore, liruhen nga gjitha toksat tjera që komuna ka, dhe çdo biznes në fushën e prodhimtarisë, domethënë nuk do t'i paguaj komunës asnjë cen, përveç do t'i garantoj hapjen e vendeve të reja. Sa i përket taksës e vendosur ndaj bizneseve, Nura thot se ajo ka qenë, por ishte hequr gjatë pandemisë, si mas lehtësuese ndaj bizneseve. Ndonë se produktet e Kosovës tash sa ko ka nisur të plasohen në tregjet rajonale dhe ato evropiane, Kosova vazhdon të importojë më shumë se sa që eksporton. Me vendin fqi, Maqedoninë e Veriut, vetëm për 6 muajt e parë të këtij viti, janë realizuar 207 milion euro shkëmbime tregtare. Por edhe me këtë vend, Kosova më shumë importoi se sa që eksportoi. Republika e Kosovës është partneri rëndësishëm tregtar për Maqedoninë e Veriut dhe vlerësohet si një ndër vendet me këmbimin më të madh tregtar për vendin tonë fqinj. Drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore, Drilon Iseni, në një deklaratë dhënë për RTK-n, tha se në gjysmën e parë të këtij viti 207 milion euro është këmbimi tregtar mes këtyre dy vendeve. Në parim viti 2020 ka qenë pak më i dobët për shkak të pandemisë dhe dikun të këmbimi tregtar mes Kosovës dhe Maqedonisë ka qenë afër 270 milion euro. Nërsa në vitin 2021 kemi kërcim të mbi 300 milion euro, do të të në fakt është 310 milion euro, nërsa 6 mujorin e partë të vitit 2022 jemi në 207 milion euro këmbim tregtar mes këtyre dy vendeve. Iseni vlerëson se Maqedonia e Veriut eksporton më shumë në Kosovë se sa po importon. Maqedonia ka eksportuar më shumë Kosovë se sa ka importuar dhe kjo ka qenë ajo arsyeja pse ne kemi thirrur që projektet infrastrukturore të shpejtohen nga ana e Maqedonisë. Ndërsa tani nëse këmbimi, nëse eksporti i produkteve të Maqedonisë në baza vjetore shënon rritje 40% nga viti para prak, importi shënon rritje të dyfisht, bile vitin e kaluar kemi dikund mbi 200% rritje të importit nga produktet e Kosovës. Infrastruktura rrugore rregulluar së fundmi ka ndikuar edhe më shumë në shkëmbimin tregtar, gjë që sipas Isenit e ka bërë më të qasshëm tregun e Maqedonisë së Veriut. Sipas tij, ndërtimi i autostradës Shkup Blaz dhe ndërtimi i terminalit doganoni i Azhinc do ta lehtësonte edhe më shumë lëvizjen e lirë të mandrave. Në komunën e Gjakovës janë organizuar gara tradicionale të kërcimit nga ura e fshehtë. Me moton Gjakova djepi kulturës dhe traditës shqiptare, në këtë vend janë organizuar garat tradicionale të kërcimeve nga ura e fshejt. Drejtoresha për kultur, rini e sporta dhe aroka ka hapur garat e së vjetme të cilat u organizuan në të gjitha disiplinat, ndërsa kërcimin e parë e bëri 4-vjeçari Florian Jusufi, nipi i kërcimtares Gonxhe Gjiha Basha. Kërcimet nga ura nuk janë vetëm një event që bëhet për vetë, po është një traditë që na karakterizon komunën e Gjakovës, sepse sot kujtojmë dhe nderojmë kampionët ndër vite, por edhe presim që dhe sot të shpallin kampion të ri. Kërcimet nga ura është kjo një traditë jashtëzakonisht të gjatë dhe besoj që këtë traditë do të vazhdojmë së bashku me klubin Bridge Divers dhe me të gjithë garuesit që do të jenë pjesëmarrës. Vendin e parë në kërcimin në stilin e dallëndyshës e zuri Shkëllzengoçi, ndërsa atë të dytin Nasip Krasniqi. Gara është organizuar nga klubi kërcimeve Kërcyesit të Urës, Federata Notit dhe Kuvendi i Komunës së Gjakovës. Ndërkohë që kur flasim për garat sportive, do të lidhemi tani drejt për drejt me redaksinë e sportit në RTK, ku kolegu Andin Lokaj do të na informojë më shumë rreth programit të sonte të sportit AS, si dhe lajmet e ditës. Përshëndetje Andin dhe po e kaloj linjën tek ti për më shumë informacione. Mirëmbrëma, faleminderit Fadile. E fillojmë këtë lidhje me dy lajme shumë të mira që kanë të bëjnë me volejbollin. Federata e volejbollit ishte mjaft aktive gjatë të tër muajit, po ashtu vazhdon të jetë. Kemi dy medalje të bronzta në konkurrencën e meshkujve në kuadër të beach volley, kampionati ballkanik i cili u zhvillua dhe u mbyll sot te ne.
dhe medaljen e argjend në konkurencën e femrave në finale. Kosova u mposhtë nga Rumania fatkesisht, por është një arritje tjetër mjaft pozitive për volejbollin ton. E pam këtë event direkt sot me transmitim të drejt për drejt pra në Radio Televizionin e Kosovës. Sa i përket emisionit më me tradit në vendin ton, as që transmitohet çdo të diellë, sonte do të ketë diskutime interesante rreth një teme e cila ka ringjallur reagime të shumta. Tema është ajo për mos licencimin e Federatës së Notit nga Ministria e Sportit dhe pezullimin e saj nga Komiteti Olimpik i Kosovës. Të ftuar do të jenë përfaqësues të grupit të delegatëve të pakënaqur me punën e Komitetit Olimpik, e në anën tjetër po ashtu edhe përfaqësuesit e klubeve të Notit të pakënaqura me punën e Federatës së Notit. Pra do të jetë një debat mjaft interesant i cili do të fillojë prej orës 21:30. Çka po ndodh në Federatën e Notit dhe çka po ndodh në Komitetin Olimpik? Mund ta përcjellim shikuesit tan sonte pra, me fillim nga ora 21:30. Andin, të falenderoj shumë për këtë informacione. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion lajmësh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbrëmje.